Tre persona janë arrestuar në flagrancë pasi u kapën me disa mina me telekomandë. Si pasojë e disa informacioneve të siguruara në rrugë operative, efektivët e policisë kanë intensifikuar kontrollet. Patrullat e policisë janë shpërndar në disa lagje të Durrësit, ku vetëm në lagjen numër 9 është bërë mundur kapja dhe arrestimi tre shtetasve. Tre të arrestuarit janë identifikuar si Ilir Aliu, Edmond Bardhi dhe Bledar Çakalli, të gjithë të lindur në Dibër, por me banim në Sukë të Durrësit. Gjatë kontrollit në automjetin e tyre tip Volvo, është gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale tre mina me telekomand, të cilat do të shiteshin në Durrës me një çmim që varion nga 2500 deri në 3000 euro copa. Operacioni policor i koduar muzeu bë edhe bariera mbrojtëse për akte të mëvonshme kriminale. Nuk dihet ende në adresë të kujt po shkonin tre minat me telekomand. Mbetet ende për të zbuluar nëse tre të rinj kanë ushtruar edhe më parë këtë aktivitet. Efektivët e policisë po punojnë për zbardhjen e plotë të dinamikës së ngjarjes, ndërkohë në bashkëpunim me prokurorinë po punohet për identifikimin e personave të tjerë që mund të jenë implikuar në këtë aktivitet.